ndota në nën kthetrat e koronavirusit. Kalohet shifra e 20.000 viktimave nga pandemia në nivel global. Nga Kina ku dhe shpërtheu pandemia, vin lajme të mira se është gati gati të futen në normalitetin e rutinës, por shqetësuese janë të dhënat nga pjesa tjetër e botës. Në të gjithë botën, rezultojnë të jenë 462.781 persona të prekur nga koronavirusit. Viktimat tashmë e kanë kaluar kuotën e 20.000, duke shënuar 20.896 personat të cilët kanë humbur jetën. Të shëruarit janë 113.802, si pas të dhënave nga Universiteti John Hopkins. Ndërko Europa është bërë te për për përhapjen e brullshme të virusit me Italin që kryeson listën famkeqe, me rrëth 75.000 të prekur dhe 7.500 viktima. Pasaj renditet Spanja me 27.600 të infektuar dhe 3.425 viktima, ndërsa Gjermania numëron 37.323 personat të prekur dhe 206 viktima. Për hapje të menjërshme, pati Amerika, ku në vetëm pak ditë është arritur në redhë 65.000 raste dhe 910 personat të cilët kanë humbur jetën.